Çfarë? S'di çfarë fjalë Asnjë them lloj o vlla. ndryshimi. Nuk e shoh fare, as ndjehemi Universal, inferior, superior, zero. universal Po s'ka e gjë ka keq, o e Juela, ka thjesht mos e ndryshimin me ty, shpreh kjo. pak. Kjo. Shi shkreti ai. Thjesht Kjo, mos e që e shpreh, boni s'ka këtë gjë të shkretin keqe. të rritë ky një Ndjesi, 6 ndjesi. orë, Imagjinoj. 6 orë në stres i zi në fytyrë, Si korbi. se çfarë kishte bërë ky i shkreti? Po çka ka bë vakimi Ky do që po qaj Ky hallin do të time. me puth. Komunikim ma ta jepte. Çfarë problemi ka ama? Jo, Ne ta kujtum që se i unë do ka- t'jap ty komunikim. Ore, e di që ne Po rri kujtum, pra, ne- me ta akuzu ne. Ne kujtum se është bonami, e kuptoj ka kap Po me vlla zor. thash e ka kap për letka. Po kujtova se e ti ka kap ignorant, kështu. Por ti e budalla, ne Policia, kishim hallin dhuna. tanë, do shoh. Tashi, kush e bëni viktimizimin, ju apo unë? Jo. Ti, ti. Kush u blodhën Vik- gjithë këtë tualeti? Jo, viktimizimin e boni ajo pra që ti do ta kesh në krah. Ku keni ju me shku gjithë këtë tualeti? Po është Kaq, viktimizim kaq, ai. keni kaq. ju me shku gjithë këtë Ajo tualeti? që është e dashura Ajo thirri jote. njeriu. Kaq. Ja. Ju e A quani ne do të viktimizim kur ti do përfitu E nga marrë nga dashura diçka. jote ka Ne një të 4 gjithë orë atje. ke tualeti Dy orë për të banjo, përfituar çka nga ka ndodhur? situata. Tani. Nuk ju tani. thirri njeri për Këtë mbështetje Ore, ke dy orë tualeti. banjo, vlla. Ka qenë dy orë banjë dhe me situatën me Tanin. Me kë? Me situatën me Tanin. Po s'ishte para syve tanë. Ti e the Po, këtë gjithë më ka shumë shumë si shqetësuar. gjë, si gjë që U shqetësuat ka shumë jo. Ja. Para syve tanë. Doshi Me Tanin se di fare. unë. Nga Se çka ka situata që rishit këtë dera, Para s'ju thirri syve njeri. tanë. Nuk ju thirri njeri. Ore para syve tanë, o vlla, sa çka ka ndodhur, vlla. Nuk Ti e ju pas ke thirri kap me njeri. dhunë, o shok, se s'ka mundësi. Po, unë isha e terroruar. Ndërkohë, e pas ka Unë puth ajo të realisht unda, për o vlla. këtë Ka natë u thënë Roger, jam shqetësova. tip i dhunshëm. U shqetësova E ka te thënë pjesa Roger, jam njerëzore. Ora, E se thash si dhe për pra. ajo. Dhunusi. Se s'dishim gjë ne. Ore, po pse se tregoj më vlla? Ti tregoj o vlla, ka ndodhur kjo gjë. A po mirë, për rregull. I bëj thirrje Selins, ta ndihmojmë në një strategjistë të Naldon si të rrinë në shtëpi.